Përshëndetje të dashur telespektator të televizionit 21 dhe ju ndjekës të rregullt të emisionit të tuajt preferuar padyshim të pasdites, emisionit Pastel. Jemi me epizodin më të ri të emisionit Pastel, si gjithmonë me të rejat më të fundit, me ngjarje interesante, me dinamikat e përditshmërisë që ndodhin në Republikën e Maqedonisë së Veriut, po pse jo edhe më gjerë në rajon ose kudo ku ka shqiptar, kudo ku flitet shqip, kudo ku ka zhvillime rreth shqiptarëve. E pikërisht në kësaj radhe do të kemi një temë po me shqiptarët, dhe atë me shqiptarët që janë jashta kufinve të Maqedonisë së Veriut, jashta rajonit, jashta Ballkanit. Bëhet fjalë për arbreshët, ata të cilët gjenden në jugun e Italisë, sepse nuk e di pse më vjen të ndërmend thoya Italisë së Veriut duke lidhur me Maqedoninë. Bëhet fjalë për arbreshët e siç i quajnë shkrimtarët diaspora historike. Për këtë temë do të na flasi profesori universitar, në ndërkohë profesor në Universitetin Nën Teresa, zotri Mustafa Ibrahimi. Libri të cilin ai ka shkruar titullohet Në Kalabri me arbreshët. Unë pa unë po eftoj zotri Mustafa në studio, mund vini, për të biseduar më detajisht rreth këtij libri. Përshëndetje profesor, si jeni? Përshëndetje, mirë, ti, mirë. Mirë, faleminderit. Mund të akomodoheni, mund të uleni. Faleminderit. Dakor, jemi në rregull, besoj, po? Besoj. Profesor, si jeni njëherë, më thoni? Unë mirë, për shumë arsye mirë, se përballë kam studentin tim i cili tjetër është i ligjëroj, po tjetër është tani studenti po më bën pyetje. Tani ndrojmë rolet, paksa. E kemi edhe të dhe Nistenishin, përshëndes të gjithë shikuesit. Atër ju faleminderit që jeni pjesë e ditës sotme, ku do të flasim komplet jashta ligjeratave, komplet jashta programeve mësimore. Realisht do të flasim për atë çfarë edhe na ndjen zemra realisht për shqiptarët tanë, që gjithmonë i kemi me mallë, flasim për shqiptarët në Malzi, flasim për shqiptarët në jugun e Serbisë, flasim për shqiptarët në Greqi, flasim për shqiptarët në Itali, dhe pikërisht kjo do të jetë edhe tema, pra në Kalabri me arbreshët, ashtu si që edhe titullohet një nga librat e juaj, sepse keni shkruar disa shkrime mbi këtë. Tani, fillimisht do doja t'ju pyes se nga lindi ideja që të shkruani për arbreshët, ose të hulumtoni mbi arbreshët? Valon, faleminderit, se pari për ftesën, sepse unë me dëmë mos të pranoj se tema për arbreshët është tema më preferuar e imja, në çdo aspekt, sepse të shkosh tek arbreshët është diçka fantastike, është diçka magjike, sepse ballafaqohesh me një të kaluar të tyre. Para se të përgjigjem edhe tek pyetja, unë desha të them se jashtë ligjëratës, por dash pa dash arbreshët janë ata të parit të cilët e krijuan letërsinë dhe ju që në vitin e parë të shkollës së mesme ju ballafaqoheni, gjithsesi takoheni me veprimtarinë e arbreshëve, me Jeronim Deradën, Santorin, Serembën e tjerë e tjerë. Pyetja juaj është shumë interesante, për nga u inspirova dhe pse atë shumë interesim, vërtet është shumë interesant. Unë në librin tim të parë, të cilën e botova në vitin 2008, ky është ai libër, unë e theksova pikërisht çka më nxiti, dhe kjo është një situatë shumë interesante. Këto janë vitet e komunizmit, do të thosha, se ti s'ke qeni lindur atëherë. Unë isha student dhe vazhdimisht dëgjoja emisionin për bashkëdhetarët. Radio Tirana jepte një emision në mbrëmje, dikun të mbas orës 10, dhe normal ajo ndëgjohi në mënyrë të fshehtë, por dëgjohi shumë qartë emisione, dhe ata kishin një cikël të emisioneve për arbreshët. Dhe për që di unë ato i shënoja, ato të dhëna, sepse mungonin, nuk ishte internet edhe gazeta nga rajoni unë nga vi, pra rreth i Prilepit. Atë material më vonë, kur u punsova si mësues, pra në shkollën fillore Ismail Qemali në fshatin Cernelisht Prilepit, për e të pare erdhen dy gazetarë, Daud Dauti edhe tash nuk më kujtohet edhe një, dhe bën një intervist me mua si mësues atje, dhe më thamë pëse ti nuk meresh me shkrime, pëse nuk shkruan si korespondent të flaka e vazrimit, në atë kokë, flasë për vitet 92, dikund.
Dhe të tregoj drejt, prerë pare më ndova... 30 vite më herët, thuaj se gjysmë shekulli edhe pak. Po, dhe e më ndova tërë kohën çka të shkruaj. Një nga problemet e dini, edhe në shkrimin akademik është nga të afiloj, për çka të shkruaj. Sepse s'kisha përvojë dhe nuk e dija çka të shkruaj. Dhe atëherë më kujtua, prit, thash unë kam material për arbreshët. Dhe titulli i parë që e dërgova tek flaka e vëllazërimit dhe u botua më në vitin 1992, ishte pse nuk dim, pse pak dim për arbreshët. Dhe unë aty shumë gjëra të cilët i kisha dëgjuar i transmetoj ose i shkruaj. I shkrova, e bëra, është e botuar te flaka dhe tek libri këtu e kam shkruar. Dhe më pas kur punsova në Universitetin e Evropës Juglindore vitin 2001, dikund në vitin 2006, Katedra e Gjuhës dhe Letërsisë Shqipe, për ertë parë, organizuam një ekspeditë së bashku me studentët në Kalabri, pra në krahinën e Kalabris, pra në provincën e Kozencës, ku për ertë parë u balafaquam, u takuam, pra me... Ishit atje, pra... Po, ishim të karbreshet, ne një pas një ishim dikund 6 herë, 2006-ën, 2008-ën, 2009-ën, 2013-ën, e 2014-ën. 6 herë kemi qenë në këtu në Kalabri, pra në krahinën e Kalabris, dhe një herë me delegacionin Universitetit Nën Tereza, ishim, saktësisht 2020 ishim, ishim edhe në Palermo, në disa fshatra arbëreshe dhe në Palermo. Në Sicili. Zonë. Me thënë, me gjithë këto i bje 7 herë. 7 herë, po. 7 herë këni qenë takim atje. Po, sa u bënë, sa vite janë bërë që kur ke filluar të mendosh, shkruasht në të... Nga në vitin 92... Që keni filluar, du me thënë, të hulumtoni. Pra, ajo që e përmendë pak më herë, 30 vite. 30 vite, po. 30 vite, 6 herë të shkuara me... Universitetin paraprak që përmendet, tani një herë me Nën Terezën, i bje 7 herë. Edhe, më falë edhe me Institutin e Trashëgimis një herë, po do të arroja. Që i bje 8 herë. 8 herë. Ishim me një delegacion që mëftuan drejtori Skenderi, Skender Asani, dhe së bashku me ta ishim po ashtu në Kalabri për një vizit. Hulumtuese, studiuese. E mbani mend herën e parë, kur keni qenë atje, si ka qenë ajo, le të themi, përshtypja juaj e parë me shqiptarët Kalabris, dialekti atje? Ato janë momente që unë e përmenda edhe në fillim, asë njëherë nuk do të harohet, dhe ishte diçka magjike që unë mendoj se njëherë nëse shkona të karbreshët, do të shkosh për së dyti, me dojmos, pra është diçka që të tërheq. Dhe sidomos mendimi se i takon fshatrat, i viziton fshatrat në të cilët, për shembull, të Jeronim Deradës, të Zefë Serembes, të Julvari Bobës, e tjerë, dhe ajo ndjenjë nuk përshkruhet, dhe vërtet nuk mund të përshkruash. Po ashtu ishte knasi me kolegët, tash disha duat i përment edhe ata, profesor Vebi Vegjeti, Hamit Gjaferi, Zecir Kadriu, edhe studentët me të cilët disa herë vizituam, dhe ju ishte një knatësi, sepse vetë studentët të cilët këshin mësuar në ligjërata, për shembol për fshatin Strigar, ku është e lindur Serembe, ne ato gjëra i shikonim atje. Dhe takimet e para, ka shumë anekdotat që besoj gjatë bisedës do t'i theksojmë, po, për t'i evokuar në një farloj mënyre, sepse nuk harohen, por ajo që të le për shtypje është knatësia që edhe ato të regojnë ndaj nesh, sepse mos harojmë se ata kanë rritin Bizantin, gjithësisht janë ortodoks, dhe duhet të them se mali për vendlindje nuk ishte shuar të gata, dhe kur në shikonin ne, ata si kur shikonin të kaluarën e tyre. Më kujtohet në fshatin Frasnit, ku është atë Antonio Belushi, cili shtëpin e ka shëndruar në bibliotekë edhe në muzej, së bashku me të motrën e ti. Ishte shumë interesant kër arritëm ne me studentët para derës së ti, para shtëpisë së ti, aje e vendosi flamurin shqiptar për të napritur, dhe në tha një fjalë, tha, kjo është Meka
shqiptare. Këtu tha, mblidhen të gjithë shqiptarët të shtëpia ime, sepse vërtet, ai kishte një fond të madh të librave që nga koha e pas luftës, i kishte të gjitha gazetat nga Shqipëria, Kosova, Macedonia, dhe si pas të dhënave, të kaj shkonin shumë studiues nga e mbar bota për të shfrytzuar literaturën. Hulumtimin edhe mbi Arbreshët, ndoshta. Tani, më thuaj, sa e vështirë ka qenë, sa e vështirë, ose a ishte, ose nuk ishte fare vështirë, pjesa e komunikimit, sepse dim që kanë ruajtur Shqipën, po ndoshta nuk e kanë ruajtur aq 100% e Shqipës që kanë qenë më herët, edhe si dialekt sa ishte i përafërt me këto që ne flasim sot, ose Shqipëria flet, ose me cilën zonë të shqiptarve ngjason të më shumë dialektit folurit. Tash, është fakt se ati është ruajtur, një, si që quajmë, e folmja diakronike, pra e folmja e vjetër. Kipë parasysh se ata janë të shpërngullur në shekullin e 15 e këndej, në disa val, dhe janë të vendosur në 50 fshatra, dhe mendohet mund të jenë dikun të rrëdhë 200.000 pra banor. Është fakt se në një farë lojë mënyre, kanë ruajtur format e vjetra dialektore për nga kanë ardhur, dhe dihet se ata kanë ardhur nga jugu, nga Peloponezi ose Morea, e kanë ruajtur edhe himnin e tyre, këngën e tyre, o e bukura More, që ja kushtojmë vendlindjes, ose Korona, jo kjo Koronë, por është një vend që ashtu quhet dhe kanë këngën. Por, i kanë ruajtur edhe shprehjet. Për shembull, kur duan të të pyesin si quhesh, ai të thotë si të thonë. Kur duhet të ikish ditën e mirë, thotë rini mirë. Ose ju jeni gjaku, ju një shprishur, prej shprëndar, kjo shprishur i shprëndar. Ose paquratën. Kanë shprehje shumë interesante të cilët i kanë ruajtur. Po ashtu, atje në fshatin Strigar, ku u takuam me një studiues, po edhe poet, tash nëse nuk gaboj, Vincenzo, a i përmendi, edhe pse s'kishte dokument të shkruar, përmendi numrimin vage zemal, ose këtë më zetë që i kemi një sot, zetë, dy zetë, pra një zetë, dy zetë, atje ende, para një shekuj, ishte ruajtur edhe 30 dhe 40, pra 30, 60 dhe 40, 80. Dhe nëse thot 30, a i thot 20 e gjysma. Nëse thot 50, 20, 40 e gjysma. E ke parasysh, pra jenë forma shumë të vjetra që këshin ruajtur. Tani, më thuaj, për para se sa të shkojmë edhe më të i të flasim bi eksperienci tuaj atje me gjatë takimi që keni pasur, dhe doja pak të këthejmë edhe njerë fokusin të shkrimet, sa ka qenë e vështirë që të hulumtoni mbi Arbreshët, edhe përmendë që në ato kohra nuk keni pas internet, nga jo që keni dëgjuar në radio, keni shkruar, pastaj keni bërë mbledhjen e materialeve, po kur keni shkuar në Itali, në jugun Italisë, pra në Sicilia, sa të vështirë keni pasur që të gjeni ku janë shqiptarët, të komunikoni me ta, ose gjeni këta, le të themi, pikat kryesore, ku shkojnë që të gjithë studiuesit, ose personat më kyç që mund të flasin, ose më kompetent që mund të flasin bi Arbreshët atje? Është fakt se ne kishim pak informata për vendodhjen e tyre, fshatrave ku janë vendosur, po ne kishim një fat të mirë, sepse kishim një bashkëpunim shumë të mirë me katedrën e gjuhës Arbreshe në Universitetin e Kalabris në Kozencë, me profesorin Francesco Altimari, dhe takimin e parë, 2006-ën, kër kemi shkuar, Francesco Altimari në ka organizuar për gjdo ditë, kishim nga tre vizit në tri fshatrat të ndryshme. Pra, derisa i mësuam, se ne nuk e dinim, për shembull, mësuam se atje jenë në krahinën e Kalabrisjen katër provinca, pra është provinca e Kozencës, ku është grumbulluar numri më i madh i fshatrave Arbreshe, është provinca e Krotones, provinca e Katancaros, edhe provinca e Bazilikatës. Pra janë katër provinca ku i gjenë dikun të rreth 20 e diçka fshatra. Unë deri tani kam arritur, pra të vizitojmë gjatë këtyre periudhave në 23 fshatra, që në këtë libër, pra janë 23 reportaje pikërisht për ato fshatra, dhe janë mbi 550 fotografi për çdo fshat veç e veç nga të ndara në fusha të ndryshme.
Pra, me që mund të më jepni vetëm pak librin? Po, dakord, okej. Okay. Atër, kjo është librin e për të cilin e po flasim, në kalabrim e arbreshet. Dakord, kamera atje. Në kalabrim e arbreshet. Profesor, të lutem thuaj, sa ko ju është dashur që ta botoni këtë libër, ose ta shkruani rezultatin final të këtij libri? Sa e vështirë ka qenë që, sepse, se dyshoj e përmendat edhe më herët, keni bërë gjithë ato shkrime, në publikime në për revista, në për media të ndryshme të kohës, dhe deri në fund pastaj të vini në librin tuaj të parë dhe ky i dytin, që se nuk gaboj. Kjo është plotësim i këtij libri. Plotësimi i atij libri. Po, sa kohë ju është dashur për të punuar për këtë libër? Tash nga 2006-ta, këndej, me fakte, sepse flas për reportazhet që i kam bë. Po për herë të parë reportazhet i botova në revistën Zëri i Pelagonisë nga viti 2002 këndej. Të gjitha kanë qenë në fejton për atë botuar dhe i tëra i fejton pastaj është dërguar tek Arbreshët, sepse mos harrojmë se Arbreshët kanë po thuaj çdo fshat, jo çdo fshat, po disa fshatra kanë revistat e tyre. Për shembull në fshatin Frasnit ku është Antonio Bellushi, është revista Lidhja. Në fshatin Çift është revista Katun dy ynë dhe Jeta Arbreshe, kështu me radhë. Dhe ata disa nga këto fitone janë botuar në ato revista ose në sajtet e tyre. Dhe më pas, duke grumbulluar materialin hap pas hapi, erdhë deri tek ky libër, që tani nëse llogaritni nga 2006 deri tani, pra kemi të bëjmë dikun rreth 20 vjet apo rreth 20 vite afër. Parafërsi 15 vite shkrime për këtë libër. Çfarë vëllimi ka ky libër? Nëse mund ta shikoj këtu. Tani 230 faqe prapë. Formati A5, po, edhe aty janë, e kam darë në disa fusha, pra se pari janë reportajet për gjdo fshat, në të cilën e studioj në gjdo aspekt, në aspektin e veshjeve, në aspektin e të folmeve, në aspektin e kulturës së përgjithshme, tjere, tjere, sepse është shumë interesant. Ajo që mua më ra në sy, ishte ndarja e mjeteve për zhvillimin e kulturës. Po thuaj në gjdo fshat, ti ke shoqëri kulturo-artistike, ti ke muzej, biblioteka, ne merë një pjesë në qëfar do loj ekspozite dhe promovimi të librave, e kështu me radhë, pra ka një jetë të gjallë kulturore, edhe pse ke 300 apo 200 banorë. Ajo që... Pra, kjo që shkruhet më konkretisht ka të bëjmë bikulturën e arbreshëve në... Janë edhe për shtypjet e mija, janë mbresat e mija nga udhëtime, dhe janë intervistat me shumë arbresh, një numër shumë të madhë që kam zhvilluar. Dhe ajo që ju thatë, takimi i parë me ata, ishte pikërisht me pleqë. Dhe ishte shumë interesant, me kalimin e kohës, në gjdo fshat, ne kur shkonim mas 2-3 vetë, nuk takonim ma pleqët. Dhe sëpse ishin në mosh, unë aty të fshati Strigar, ju do të gjeni edhe titullin Rrugica e Heshtjes. Në takim që patëm me një poet, Vincenzo, tash nuk më kujtohet, mbi emri, a i shikon tha të dyja anët e rrugës, kemi ndërtesa të larta, shtëpi të mira, sepse mos harrojmë, Arbreshët kanë qenë arkitekt të mirë edhe ndërtues të mirë të rrugicave, të fshatrave, janë shumë mirë të reguluar. Infrastrukturës. Infrastruktura, edhe tha, mirë po nuk ka, sepse edhe atje vetë pozita e fshatrave kishte ndikuar që ata të shkojnë në gurbet. Shumica ikni në Brazil, në Argentinë, në Shëba, ma djej në fshatin Maqi, vend lindja e Jeronim Deradës, një gruan tha, kure pytëm ne, kuj keni fëmijet, tha i kemi në Brazil, Argentinë, po i kemi edhe në Itali. Pra to, deri dikund edhe nuk e konsideronin në një farloj mënyre Kalabrin si një farloj Itali, sepse ishte pak më evobekt ajo provincë në një farloj mënyre. Tani, vlen përmende që realisht atje kanë dygjusin në të zona, pra italisht është edhe në gjuhën Shqipe, ka tabela në gjuhën Shqipe. Kështu tash, Arbreshët e Italisë janë të pranuar si pakicë gjuksore. Si pakicë gjuksore ata i gëzojnë të gjitha të drejtat për të përdorë tabelat e dy gjuksore. Pra, gjithkund, edhe bashkia, pra që është, gjithë fshat ka bashki,
që ajo në një farloj mënyre përgjigjet me bashkësit lokale tona që i kishin, por nga 14 apo 15 vetë të punësuar, edhe shkruin në dy gjuhë. Të gjitha rrugicat, për shembull Udha e Romës, Udha Skënderbeu, sepse përdorin Udha, kretje në dy gjuhësi. Edhe kur hyni në fshat... Ka, dhe me thënë, edhe toponimet... Po. Gjuhën Shqipët, kreti e emrave të zonave ruajtur, të rrugve. Kur hyni në gjdo fshat, thot mirë se vini në Strigar, mirë se vini në Shënsofi, mirë se vini në të gjitha fshatrat. Dhe në një fshat në Shënsofi, ishte një ekspozit të nxënësve, të cilët na priten me vale. I kanë ruajtur kostumet shumë mirë popullore, kanë ato tradicionale. Fëmijët i dinë të gjitha këngët arbëreshe. Mirë po, ajo që është problematike, është se gjuhë arbëreshe nuk mësoket në shkollë. Është fakultative në disa fshatra. Edhe fëmijët pra në shtëpi, edhe në kënga, flasin arbërishte, mirë po, shkollimi bëhet në italisht. Këtu është pak për mua e brengosëse, sepse tani duke ditur disa faktor të globalizmit, shprëngulja jashtë, martesat e përzira, ikje në qytet, e tjetjer, për shembull, një profesor Fortino, me një situatë sa kështu, ajo që për 500 vjetë nuk u arrit të asimilohen, sepse familjet jetonin në bashkësi të izoluara edhe të së bashku. Dhe zakonisht, gjyshërit u atregonin, u apërcjellin fëmijëve, kupton, prallat, tregimet, të vjetra, e ruanin gjuhën, traditët, historinë, sepse nuk kishin kontakt. Vetëm për 20 vitet e fundit, 30, shprënguljet, ku 30 ike në qytet, e dini, si tek ne. Ike në vise më të mira, përzierje martesave, tjere. Qytetet më të mëdhaja më zhvilluara. Ja përshembull edhe një të vërtet që ka ekzistuar, pse e kanë ruajtur edhe gjuhën, në fshatin Frasnit, në treguan një rast shumë interesant, në të cilën vajzat dhe djemt arbëresh, kur bëhin një manifestim, nuk kishin të drejt të shikojnë djemt italiant edhe ose vajzat italiane. Pra ishte ndaluar martesat të përzira. Ma dje nuk i lejonin të marrin pjesë italianet në situatat e caktuara. Për t'i daluar, u vendonin me thëngjil vizat të zeza që të dinë se është italian. Pra shkonin deri aty. Dhe në rastet të caktuara, për shembul kur e dinin që disa arbëresh, ështu disa italian edhe din arbërisht atje që jetojnë, për t'u falsifikuar, këto që ka bënin, i pyetnin fjallën qyqër, që ato nuk mund të thuen dhe thuen kikër, dhe në atë mënyrë i zbulonin se nuk janë arbëresh. Nuk janë arbëresh. Dekor, për detajet të tjera, sepse jemi në fund kësaj pjesët parë, do doja të kërkoja vetëm një hapësirë shkurtër publicitare dhe rikëthemi për sëri në studio, për të vazhduar bisedën. Pastaj do përmendim pak edhe mbi librin tjetër dhe atës e qëfar vjen në të ardhmen për arbëreshe, se besoj nuk do ndaloni me kaqa. Jo, vazhdojnë. Dekor, atër, shkojmë një hapësirë shkurtër publicitare dhe rikëthemi për sëri në studio për të folur mbi detajet të tjera mbi arbëreshet. Atër dhe dashër shikues, jemi rikëthirë në studio në emisionit Pastel në këtë pjesë të dytë të këti emisioni, të këti epizodi, me bashkëbiseduesin tim, zotri Mustafa Ibrahimi. Atër, profesor, mund të flasim shumë për arbëreshët, sepse e pashë që ka kaluar gjysëmore dhe nuk është kuptuar se si vjoj koha, se si rodhi koha e shpejt. Por, për të mos folur shumë në përgjithësi, do shkojmë pak më konkretisht mbi atë se çfarë ju keni punuar. Deri tani përmenden që keni bërë dy libra mbi arbëreshët dhe natyrisht ta që do ketë edhe një vazhdim tjetër. Tani, ajo që dijon është bërë edhe një reportaj, ose një film, një dokumentar, që farë mund të quajmë që është bërë? Ne këto shkuarje tona të arbëreshët, normal theloj bashkëpunimin, edhe ne katedra flasë e gjuhës letërsisë Shqipe në atë kohë në Universitetin Evropës Juklindore, mbajtëm një konferencë kushtuar gjuhës, kulturës dhe traditës arbëreshe. Ftuam dikund 30 arbëreshe erdhen. Erdhen këtu në Maqedoni? Po, erdhen në Tetov. Dhe botuam atë, ajo ishte një nga manifestimet më të mëdha që ndodhi. Në atë kohë ne, me studentët e katedrës, inqizuam dhe përgatitëm një emision dokumentar për vizitat tona me arbëreshët, kjo i ka dikun 25 minuta, e bëm studentët, të gjithë është një
është një film shumë interesant për krejt të takimit, intervistat e të tjerë. Po ashtu, ne vazhduam, botuam një revist Alp Studenti në atë kohë, në të cilën komplet studentët vetë i treguam për shtypjet e veta me reportaje, me shkrimet të ndryshme për këto. Mbi arbreshët, pra. Mbi arbreshët. Po ashtu kemi me kolegët e mi... Tani, profesor, di që dy arbresh keni shpalur si honoris causa. Për çfarë bëhet fjalë? Për çfarë arsye kanë marrë këtë si them, emërtim, ose këtë, nuk e din qëse mund të quhet medalje, po, honoris causa dy arbresh. Po, jem profesor të merituar, të themi honoris causa. Kështu tash, duke ndjekur traditën e vjetër, ju e dinin se në Shën Mitër Koron, ishte hapur shkolla, ose në atë kohë quhej seminari i Shën Mitrës Koronës, ku zhvillohej mësime, ku atje ishin për shembull Luigi Gurakuqi, morën pjesë Aleksandër Gjovani, Cipo e tjerë e tjerë, me Selina në Shën Mitër Koron, që u thjeçte dhe Jeronim Derada, dhe një e kishim seminarin ose liceun në Palermo, pra liceu i Palermos, ku dolën njerës shumë të çmuar edhe për historinë shqiptare, për gjuhën edhe për letërsinë. Për çudi, po këto dy qendra dhën dy figura edhe sot e kësaj dite të shquara. Ai është Francesco Altimari në Universitetin e Kalabrisë në Kozencë dhe Matteo Mandala në Universitetin e Palermos në Palermo. Dhe Universiteti e Evropës Juglindore, tash nuk më kujtohet, mendoj se 2003 ndikund, e shpallëm Francesco Altimarin në atë kohë edhe shefi katedrës gjuhës dhe arbëreshe, edhe mendoj se ishte edhe prorektor në Universitetin e Kalabrisë, dhe ne ja dhuruam atë, si të them, shpërblim, emërtim më i lartë që mund të ekzistoj akademik. Vjetë, pra par vjetë, në vitin 2020, Universiteti Nën Tereza, Senati Universitetit Nën Tereza, soli vendim për shpalljen honoris causa të Matteo Mandalas, pra të profesorit nga Palermoja. Mirë po përshka këtë pandemis, nuk kishim mundësi të vi dhe t'ja japim kështu njërë fizike t'ja dhurojmë, dhe ne presim tash me rektorin e ri Izet, profesor Izet Zeqirin, që këtë t'a bëjmë në mënyrë solemne, t'ja dhurojmë në një moment më të dukur. Pra, akuma prite që t'vi t'a marrë atë... Po, po, Matteo Mandala do vijë në Shkup për t'a marrë këtë dhurat, këtë, së të them, shpërblim prestigios akademik honoris causa. Tani, profesor, përveç vizitës të tuaj në Kalabri, ju keni qenë edhe në Sicili, për të cilën edhe do shkruan në tarë, si që më thatë, para prakisht 15 vite është dashur për të liber. Nuk e disa vite tjera është dashur për librin para prak, gjitha të vite për të mbledhur materialit, 8 herë keni qenë atje që keni ardhën këto përfundime dhe rritani. Për pasa ko është mund të shikojmë të librit? Valon, për të shkruar një liber me dëmës... Arbreshët në Sicili. Po, për të shkruar një liber me dëmës do të kesh edhe fakte, do të kesh hulumtuar. Shkore ime vjetë, 2021 ishim pra vitin e kaluar, me një delegacion të Universitetit Nën Tereza. Po, që përmendët pak më herët. Ne vizituam katedrën e gjuhës arbreshe në Palermo, në Universitetin e Palermos, dhe vizituam... tre fshatra nga 5 fshatrat arbreshe sa ka në Sicili. Tani, besoj nga regjia i kemi disa materiale për Sicilin, mbi Sicilin, arbreshe në Sicili. Nëse i kemi, mundemi të lëshojmë. Ato mund, në qëse mund t'i kemi prezente në ekran, në ndërko po, pra ja. Ati fshati më i madhë është Hora Arbreshe, ose Degli, që këtu jemi në Hora Arbreshe, në Palermo. Kjo është kisha, shikoni, majnë të gjitha ceremonit, unë duhet të tregoj se për arbreshët, kisha është tempulli, është gjithë shka. Unë mendoj se kisha e ka ruajtur identitetin e tyre në gjdo aspekt, edhe gjuksor, edhe
tradicionale dhe folklorike dhe tjerë. Pra gjithë shka ishte, dhe këtu ishim brenda, qëlloj që tjetë edhe kryetari i Shqipërisë, Ilir Meta, ishte në vizit. A president i Shqipërisë? Rastisht, ishte. Që është dhe aktual, momentalisht, dhe ripak? Po, po. Ja, këtu mund të shikoni, pra, po ashtu këto, kjo është komuna këtu e Hora Arbreshe. Shikoj ka edhe një flamur kosovar, të Kosovës. Po, e këshin shpalur, interesant, këse radhe edhe atë flamur. Ato jenë shumë ndjenë edhe, derisa kryetari Ilir Meta ishte aty pak poshtë e komuna, një Arbresh atje lartë, nëse shikonit, e njën nga balkonet këndonte himnin. Këndonte himnin. Po, edhe pas te vërejti kryetari dhe shkoj e përshëndeti. Ky është një fshat më i madh, janë kanë dalë shumë intelektual prej këtij fshati është edhe Mateo Mandala dhe shumë studiues të tjerë, është diku 6000 banor, dhe janë shumë kompakt, ato të rinjt në numër të madh kishin ardhur edhe në Kosovë, edhe në Tiranë, pra janë zhvilluar ato lidhjet. Këtu ishte karakteristike, ishin dy momente. Momenti i parë kur hym ishte një dhëndër sicilian i cili foli shqip. A ishte sicilian, për e kështë mësuar. Dhe ishte një kamariere nga Rumania, e cila fliste arbërisht. Dhe një u habitëm, si mundet, për 5 vjetë qëndrime kështë mësuar gjuhën arbërishe. Pra këtu ishte shumë gjallë arbërishtja në këtë fshatë. Pra në këtë zonë këni bërë vetëm një herë takim, një vizit. Po, një vizit ishte edhe në fshatin Kuntisa, nuk e dhja do të dalin disa fotografi, ky është Mandala, që shikoni tani profesori Mandala, jemi takuar një fshat ku këtu Busti Skënderbeu e promovuam atë ditë. Nuk e di atë. Inauguruan ndoshta. Inauguruan. E di që kanë qenë si fotografi, por nuk e di nëse do arrim ti sepse ishin një. Po, këto janë veshjet arbëreshë. Një numër i madh i fotografive ishin. Po, i çe tash mund ta shikosh. Okej, okay, atë. Pikërisht ne ishim natë ngjarje. Inaugurimin ati bustin, që nuk e shikoj qartë. Është busti Skënderbeut. Që ky është ai moment, janë me veshjet arbëreshe. Pra, ju do bëni edhe një botim mbi këtë zonë të arbëreshëve atje. Edhe sa herë tjera ndoshta do duhet shkoni. A do ketë shkuara prapë? Se më intereson tani të di. Po që se shkoni profesor. Kështë një pyetje që më bëjnë të gjithë kolegët. Ne besoj do insistojmë me çdo kusht që t'jemi pjesë atje. Kjo është pyetja më shpeshëma për ashtroni dhe kolegët dhe s'kam faj. Dhe kur u them se do të shkojmë, a mund të organizojmë, a mund të shkojmë, edhe studentët gjithashtu. Pandemia bëni të vetën, 2-3 vjet që ishte shumë problem. Ministria e Kulturës na finansoi një vit. Tani ne shpresojmë edhe nga mjetet e universitetet, edhe nga projektet të ndryshme, nga Ministria e Kulturës dhe projektet tjera, që të zhvillohen takime sponsor të tjerë që mund të na ndihmojnë, do ishte shumë mirë të shkohet së bashku një autobus me student, profesor, pedagog, sepse media gjithsesi, sepse vërtet përveç që gëzohen ata, janë shumë mikpritës, por edhe takimet mund të hapin horizonte. Ato kanë media të ndryshme, kanë shoqëri kulturo-artistike, kanë bande, u thuan, muzikore, të cilët kanë dëshirë të vinë, dhe pastaj bashkëpunimin me komunat, Erasmusi me Universitetin e Kalabris, ku ka... Pra të ketë një kryqëzim kulturash mes shqiptarëve të ratë. Tani, profesor, sa dalim kishin arbëreshët e Sicilis me arbëreshët e Kalabris? Kishin dalimet mëdhaja mes vetë, apo ishin për afërta kultura që kishin? Shikotash, ato kanë... Ose zakonet, le të themi. Unë du t'i kësha klasifikuar në disa identitete. Ata kanë një identitet është e provincional. Pra kemi arbëreshët e Kalabris dhe arbëreshët e Sicilis. Pastaj, tjetra është e njëjtë, sepse ata nga aspekti qytetar ndjenë si italian. Nga aspekti mitiko-historik, do të kësha thënë, ato ndjenë krenarjen arbëresh dhe shqiptar. Arbëresh, sepse fjallën shqiptar nuk e njofin. A nuk e njofin? Po, ata kur kanë emigruar, nuk ekziston të Shqipëria dhe Shqiptar, ishte arbëria dhe arbëreshët. Por, nuk ka ndonjë dallim shumë të madh, normal ka në për të folë me. Po që përdorin shumë flamurin shqiptar, por gjithkund është njësoj. Pra,
Por ajo që tani ndoshta e ne gjuhëtarët kemi kemi diskutime të caktuar është se ata nuk mund të krijojnë një gjuhë të përbashkët. Pra çdo fshat apo çdo rajon krijon gjuhën e tyre, e folmen e tyre me një fjalë, mënyrën e shprehurit. Po. Sepse shumë vështirë, unë në një konferencë propozova të diglosia. Diglosia është kur në të njëjtën kohë e mësojmë edhe të folmen e tyre, edhe gjuhën letrare. Mirë, po kjo është pak problem, duke ditur se ju e dini, rinia sot zbrazen fshatrat atje një. Pra se cili shkon në studime, dikun tjashtë ndoshta. Të rinë ikin në studime. Në për krye qytete, në për zona më zhvilluara. Dhe ka problem. Mirë, po disa fshatra që janë më kompakt, siç është Hora Arbreshe, siç është Frasnita, e të tjerë, ato vërtet kanë elemente zhvillimi. Tani, ajo çfarë duat ju pyje, sepse jemi drejt fundit, çfarë është një diçka që mund të të ketë lënë më shumë ti përshtypje tek Arbreshët? Tani, ajo që të bini në sy... Janë të ngjashëm, shpirtërisht me janë shumë të ngjashëm. Janë shumë të ngjashëm. Do të shikosh, kanë një farëlloj nati provincial. Ajo një. E dyta, janë shumë mikpritës. Janë gjak nxeht, s'kemi kohë të tregoj disa barceleta. Dhe mbi të gjitha janë shumë emotiv. Po, kemi një barcelet që mund të tregosh? Me që se duhet kemi ja 3-4 minuta, parafërsisht. Parafërsisht kjo, për shembull kishte një grindje mes italianëve dhe arbreshëve. Në fshatin Falkunara, tregonin këto arbreshët, që ne thot nuk mund të kalon të këtu, thot asë një pëmës i dhe një dajak. Pra nuk asë një, ishë një ato ajo mënyre të tyre të menduarit. Dhe thot, dhe nga i nati, italianët, që ato i quen lëtir, thoshin, nëse ju shikon, thot, një arbresh edhe një ulk, ato ashtu e thunë e formë e vjetër ujk, thot, vrita arbreshin lene ulkun, pra thoshin italianët, na tregojnë anekdotën, ndërsa arbreshët u akthenim, thot, ne u akthenim atyre, thot, nëse të vjen një derë, edhe një italian pranoj mësafir derin italianin mëse pranoj, lëtirin. Dhe ishim disa midis tyre, ne do t'i këshim quajtur barceleta të cilët gjatë shekujve kanë jetuar. Por ajo që dua për në fund të them, ishte një moment shumë emotiv në fshatin Buzat, që është edhe vendlindja... Pra, përmendë që janë inatëshor, gjakën zetë, si shumisa e gjakën tonë. Por edhe janë shumë mikpritës edhe... Mikpritës edhe emotiv. Edhe emotiv. Ja për shembull rasti, kur duhet të ndahemi në fshatin Buzat, ma ne autobuzi duhet të nisemi, ishte një rosario e quanin, kishte një muzej privat. Dhe aji tërkohën, ishte me ne, dhe në soli Biblën Shqipe dhe Kurani Shqipi kështë e ruajtur atë verzionin e vjetër dhe madha e fotokopiova të qafzezit. Dhe në momentin kër ne e lëshuam këngën, o e bukura more, ju nuk e kuptoni sa i filloj të qaj, dhe nuk mund të ndalej nga në përcol dhe filloj të qaj. Pra ishte një moment emotiv, dhe ju duk si kur familjarët të ndanë, pra e ndinin, në fshatin, edhe këtë do të them, në fshatin Maki, kër i panë vajzat tona, po tha, po ju jeni si tanët, si vajzat tana, atër nuk i përdonë një vajzat, po kopilja, se kopilja ti është vajzë. Aha, po, a dhjem trima, trima tane dhe kopilja. Dhe tha, këto janë si kopilja tane, pa këto u abitën, por ishte një moment gazmor, dhe ajo që ishte shumë interesant, i përqafoj, e ndjeni vetën si në të një gjako, dhe e thoshin, ne jemi një gjak, vetëm gjak i shprishur, i shpërndar. Dhe këto ishin momente shumë të rënda, kështu të tregoj drejt, por shumë gazmore. Pra, ajo që ju ka bërë më shumë të përshtypje është mikpritja që... Po, përse të e përme. Si që ka gjaku jonë gjithmonë? Njësoj si kur ti shkonë një fshatë tonin, ashtu e ndjenin ata takimet me ne. Profesor, tani ne kemi shumë për të folur, po urojnë në një rast të dytë, ose ndoshta pëse jo t'jemi edhe si televizion 21 zbashku me ju në zonat e Sicilisë, ose ku ka Arbresh, ku do të shkoni prapë, si që përmendë dhe ju, dhe të kemi dhe takimet të tjera me ju, me Arbresh e gjithashtu dhe histori tjera për ndarë me publikon, sepse normalisht kemi shumë për të folur, po ka që ishte koha për ditën e sotme. Unë një falemderoj jashtë zakonisht shumë që ndatë ko të ishit në studio në emisionin pastel, dhe ndatë gjithë të eksperienca të uajet me Arbreshët. Si student të ynë, do t'i esh pjesë ati ekipi, sepse është edhe sukses ynë,
Dhe falendrojmë edhe televizionin 21 që ndau, do shte morëm pak kohë, po ne profesorët pak t'i zgjasim meselet. E keni fjallorin e pasur dhe gjithmonë njëni ma. Besoj se ishte, për shikuesit ishte interesant. Jem munduar që të mledhim pikat më kryesore në bjarë mbreshë. Më shkurt dhe më mire. Sidomos Barsoleta ishte shumë interesante. Atër ju faleminderit, profesor. Faleminderit edhe ju. Atër të dashur shikues, kjo ishte e çfarë kishim përgatitur për të epizod të emisionit Pastel. Ne bashkë mirë ritakofshim ditën e nesër me natyrisht në ora 17:00. Deri atëherë, mirëmbeçi.